libri i zbulesës i pashën Ioanit apostull dhe ungjillor. Interpretim nga etrit e kishës ortodokse. Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku përsëri në takimet tona në lidhje me librin e zbulesës, libër profetik dhe eskatologjik. Kemi arritur në kapitullin e 3, në vargun e 7, ku na flitet për letrën e 6 kishës së Filadelfis, e cila fillon kështu: Dhe ëngjëlli të kishës së Filadelfis shkruaj këto, thot i shenjti, i vërteti, ai që ka çesin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll, dhe mbyll dhe askush nuk hap. Tashmë Zoti Jezu Krisht nëpërmjet ungjëllorit Ioan dërgon këtë letër kishës së Filadelfis dhe ëngjëllit të kishës së Filadelfis, që ne kemi thënë që është episkopi i kishës së Filadelfis. Dhe këto thot i shenjti vërtetit, ai që ka çesin e Davidit, ai që hap dhe askush s'mbyll, dhe mbyll dhe askush hap. Së pari Zoti në mënyrë të veçantë e quan veten i shenjt, që do të kuptoj a ishtë i shenjt i ndar nga mëkatarët. Pra, Zoti Jezu Krisht është i shenjti sepse është Perëndia, dhe vetëm Perëndia është i shenjt në kuptimin e mirë dhe të vërtetë të fjalës, sepse ai është i pamëkatshëm, nuk e njeh mëkatin dhe nuk mund të bëj mëkat. Kështu që edhe ne njerëzit e marrim shenjtërinë jo nga vetja jonë, por e marrim shenjtërinë nga Perëndia. Siç thot edhe shkrimi i shenjtë, bëhuni të shenjtë ashtu si dhe Ati juaj është i shenjtë. Pra, siç thot dhe apostull Petro, po ashtu dhe bëhuni shenjtë si ai është i shenjtë. Kështu që ne jemi thirrur të shenjtërohemi sipas Perëndisë. Dhe ëngjëlli i Filadelfis ose episkopi i Filadelfis duhet kishte këtë parim në jetën e ti, pra ai ti përngjante Isu Krishtit, që edhe ai ti ishte i shenjt, që do të thot i ndar nga mëkati. Pra, vazhdojmë dhe lexojmë poshtë duke na thënë ai që ka çesin e Davidit, që hap dhe askush nuk mbyll dhe mbyll dhe askush nuk hap. Pra, Zoti Jezu Krisht kërkon të na thotë se ai ka çesin e Davidit. Pra, ai është biri i Davidit, pra vjen nga fisi mbretërori i Davidit, por mbi të gjitha ka një kuptim që ai ka çesin e dijes. Pra, domethënë vetëm Zoti Jezu Krisht ka çesin për të kuptuar misteret e shpëtimit dhe aq më tepër misteret e shkrimit të shenjtë. Flasim këtu për dhjatën e vjetër. Ne dimë që Davidi ishte mbreti i dytë në popullin e Izraelit, por ishte mbreti i pëlqyer nga Zoti dhe Perëndia i dha një premtim Davidit se nga fara e tij do të vi Mesia, Krishti. Dhe Krishti tashmë erdhi nga fara e Davidit, sepse edhe të shenjta vigjesha zonja Shamari vinte nga fisi Davidit, por dhe Josif Vlesori po ashtu vinte nga fisi Davidit. Dhe dim që i verbri i Jerikos e thiri Krishtin Isu biri Davidit për dëllem. Pra, Krishti ka çesin e Davidit, pra ka çesin e dijes të dhjatës së vjetër, të beslidhes që Zoti bëri me popullin e Izraelit. Dhe askush nuk mund të hyjë në një vend ku është një portë e mbyllur dhe ai nuk ka çesin e tij. Kështu edhe ne nuk mund të hyjmë në misteret e Perëndisë, në dijen e Perëndisë e cila është dhënë te shkrimi i shenjtë, pa marë qesin, pa pasur qesin, dhe ky qes është vetë Zoti Jezu Krisht. Vetëm ai që është urësia dhe dituria e Perëndis mund ta bëj të mundur që ne të hymë në dijen e Perëndis dhe të kuptojmë misteret e Perëndisë, siç u dha në dhjatën e vjetër dhe u shtjellua në dhjatën e re. Prandaj, edhe sot e kësaj dite, për shembull, eretikët ose denjë të cilët nuk e pranojnë Krishtin ose ka një Krisht të deformuar, ata janë në padijen e tyre, ata nuk e kanë hapur derën e dijes sepse ata nuk kanë çelsin, ata nuk kanë Krishtin. Dhe vazhdon dhe thot, dhe ai hap dhe askush nuk mbyll, dhe mbyll dhe askush nuk hap. Pra, Zoti Jezu Krisht ka autoritetin të hap edhe të mbyll, pra të hap derën që në përmjet derës së Krishtit ne të hymë në mbretërinë e Perëndisë, por dhe ta mbyll derën të ndalojë çdo njeri prej nesh që të hyjë në mbretërinë e Perëndisë, që sepse ai është i padenj. Në vend tjetër të ungjillit na thuhet që Zoti Krisht tha për veten: Un jam dera, ai që kalon nëpër mjë hyn
dhe do të dal jashtë dhe do të gjej kullot. Pra, vetëm nëpërmjet Krishtit ne mund të hym në derën e mëshirës Perëndisë, në mbretërinë e Perëndisë. Ndryshe, ne nuk mund të hym dot. Prandaj, Krishti është çelësi, Krishti është edhe dera. Ai e hap këtë derë, pra lejon veten e tij që nëpërmjet tij ne të hym në mbretërinë e Perëndisë. Por ai edhe mund ta mbyll të derë, pra ai në gjykimin e tij të drejtë ndalon çdo njeri që është i padenj, i pabesë që të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Dhe jemi në vargun 8 ku na thuhet: "Unë i njoh veprat e tua, ja vura përpara te një derë të hapur dhe asnjëri nuk mund ta mbyll sepse ke pak fuqi dhe ruaje fjalën time dhe nuk e mohove emrin tim." Shikoni që Angjëlli të Filadelfis ose episkopi të Filadelfis, Zoti i thotë disa fjalë shumë ngushëlluese: "Unë i njoh veprat e tua." Pra, Zoti njihte veprat e episkopit të Filadelfis dhe ai njeh veprat e secilit prej nesh, sepse ai është Perëndi i kudo ndodhur dhe i shikon të gjitha, edhe mendimet dhe fjalët edhe veprimet. Asgjë nuk është e fshehur nga sytë e Krishtit, i cili është gjykatës me drejtësi dhe vet ati Perëndi gjithë gjyqin ja la birit, sepse ashtu si nderojnë ati nderojnë dhe birë, por dhe biri është birë njeriu. Prandaj Zoti Krisht i di të gjithë veprat tona dhe aq më tepër të atyre që i ka caktuar me një pozitë të veçantë, me një status të veçantë në kishë, për qenë episkop, prifterin, teolog, katekist, pra këta kanë një përgjegjësi dhe ati që u dha shumë do t'i kërkohet edhe më shumë. Dhe vazhdon: "Ja vura përpara te një derë të hapur dhe asnjëri nuk mund ta mbyll." Shikoni se Zoti Jezu Krisht i thotë episkopit të Filadelfis: "E ngushëllon atë, unë vë përpara te një derë të hapur." Pra, Zoti Krisht hapi një derë episkopit të Filadelfis, pavarësisht vështirësive të mëdha që ai kishte, por kjo derë u hap që ai të kishte një mision të hapur për të përhapur fjalën e Perëndisë dhe për të kthyer njerëzit te Krishti dhe për t'i shenjtëruar ata me misteret e kishës, sepse pa Zotin nuk mund bëjmë dot asgjë. Sado që njeriu mund të përpiqet për me predikim, me vepra, edhe me vepra sublime, me sakrifica, për të kthyer një njeri, ajo është e pamundur në qoftë se Zoti nuk e hap derën, në qoftë se Zoti nuk ndikon në mendjen, në zemrën, në shpirtin e atij personi. Pra, vërtet ne përpiqemi, pra, por vepra është e Zotit. Ne ngjajmë asaj daltës që përdor ai gurgdhënësi ose ai skulptori për t'i dhënë formë një guri. Pra, ne nuk jemi autori, ne jemi mjeti. Kështu që edhe episkopi i Filadelfis nuk ishte ai që do të kthente njerëzit. Ai ishte mjeti i Zotit. Prandaj dhe thot Zoti: "Vura përpara te një derë të hapur." Pra, unë të hapa derën. Nëse ke sukses në misionin tënd, dije se e ke prej meje. Si thua edhe në një vend tjetër, vetë Zoti Jezu Krisht na thotë: "Pa mua nuk bëni dot asgjë, sepse ke pak fuqi dhe ruaje fjalën time dhe nuk e mohove emrin tim." Shikoj që i thotë ke pak fuqi. Pra, do thotë se episkopi Filadelfis nuk ishte njëri që kishte shumë dije, por ishte njëri që kishte një zell shumë të madh. Pra, edhe me atë pak dije që ai kishte, ai përsëri e përdori atë për lavdinë e Zotit, për të bërë maksimumin e tij dhe Zoti e përgëzoi. Të dashur më Krishtin, Zoti nuk do shumë dije nga ne ose shumë dhurata ose aftësi, talente që i kemi trashëguar nga familja ose nga përpjekjet tona për të arsimuar, për të mësuar një dije ose për të bërë dikush. Jo, Zoti do një zemër të përulur. Shikoni që vetë Zoti Jezu Krisht, kur zgjodhi nxënësit e tij, ai nuk zgjodhi farisejt, skripët, të cilët, mu themi, ishin me diploma teologjike të asaj kohe, njerëzit e ditur, skolastikët të asaj kohe, nuk i zgjodhi ata. Pse? Sepse ata ishin plot egoizëm dhe krenari. Dhe dim që pavarësisht dijes që ata kishin, ata i kishin një mendje të mbyllur, ata nuk e besuan Zotin Jezu Krisht, por e mohuan derisa e çuan në kryq. Dhe kë? Pra atë që fliste shkrimi i shenjtë dhe Zotin e lavdisi, thot shkrimi i shenjtë, ata kryqëzuan Zotin e lavdisi. Pra, Zoti u shfaqe njerëzve të përulur, njerëzve të cilët kanë pak fuqi dhe pranojnë që janë të padenjë, të paaft për të shërbyer Zotit. Por atyre Zoti ju shfaqet, si thot apostulli Pavli nga mësimi i vetë Krishtit, në dobësi
shfaqet fuqia ime. Pra, kur jam i dobët, jam i fort, thot apostulli. Do me thënë, kur jam i përulur, Zoti vepron tek mua. Kështu ishte edhe episkopi i Filadelfis, ishte i përulur, kishte pak fuqi, e pranonte që kishte pak fuqi, por ai e ruajti fjalën e Perëndis, si thot, dhe ruaj e fjalën time dhe nuk e mohove emrin tim. Pra, Zoti shikon përpjekjet e dashur më Krishtin dhe në bazë të përpjekjes ai pastaj na shpërblen, na bekon dhe e përsos atë punën tonë, përpjekjen tonë sado modeste që ajo të jetë. Dhe në vargu 9 na thuhet, ja u ndorzoi disa prej sinagogës së Satanait, që quajnë veten Juden dhe nuk janë, por gënjejnë. Ja unë do t'i bëj të vinë dhe të bijen përmbys përpara këmbëve të tua dhe të njohin se unë të kap dashur. Shikoni çfarë shpërblimi të madh që i bën Zoti episkopit të Filadelfis. Për shkak se thash që ai ishte i përulur, por ishte i zezshëm, atëherë Zoti bën që e armiqtë e tij, që ishin këta judejn fanatikë, që thonin që ishin në prej sinagogës judaike, por Krishti thot ishin prej sinagogës së Satanait, sepse ata ishin me frym antikrishti, pra ata flisin kundër Krishtit dhe ndikonin edhe tek të krishterët dhe të gjithë populli i Filadelfis, por Zoti thot që ata armiq, që janë armiq të Krishtit, por ishin dhe armiq të episkopit të Filadelfis, ata do të nështrohen, pra ata do përulen në këmbët e episkopit të Filadelfis, do pranojnë, si themë, humbjen e tyre dhe autoritetin e episkopit të Filadelfis. Të dashur më Krishtin, shikoni se çfarë fuqie i jep Zoti shërbëtorëve të tij të përulur. Pra, edhe armiqtë e ti, pra kundështarët e ti, e njohin atë, e pranojnë atë, e nderojnë atë. Prandaj nuk duhet të rriqim asnjëherë, por me atë pak fuqi që kemi, me shumë zell, le të vazhdojmë punën tonë, sepse Zoti atë që është e pamundur për ne do ta bëjë të mundur, dhe ata që janë armiq të fuqishëm dhe të përbetuar ndaj nesh, ata do përulen, madje do pranojnë ato çfarë themi ne në emër të Zotit Jezu Krisht. Dhe shikoni se kjo është fitoria e Krishtit që ai e bëri në veten e tij, por që au dha edhe shërbëtorëve të tij, sepse në shkrimin e shenjtë na thuhet do vit që të përkulet çdo gjë i atyre që janë në qiejt dhe mbi dhe çdo gjë do rrëfej që Jezu Krishti Zot për lavdit Perëndis. At. Pra, do vi një ditë që edhe armiqt e Krishtit, ata që janë antikrishtër, një ditë do ta pranojnë Krishtin, kur ai të shfaqet me lavdi dhe do ta pohojnë atë si Zot dhe Perëndi. Po kjo nuk do thotë se ata do të shpëtojnë, por ata do jenë të detyruar ta pohojnë sepse ai do shfaqet me lavdin e Atit bashkë me angjëjt e shenjtëruar. Kështu edhe shërbëtorët e Krishtit, pavarësisht se përndiqen, do vi një ditë me fuqinë e Zotit që armiqtë e tyre do përulen përpara tyre. Po ashtu tek psalmi na thuhet, rinë të djathën time derisa ti vë armiqtë tu në këmbë të këmbëve të tua. Pra, ne nuk duhet dorëzohemi, duhet jemi bashkë me Zotin dhe Zoti thash do ta jap fitoren kundër armiqve tan dhe do t'i përul ata përpara nesh. Dhe vim dhe lexojmë më poshtë në vargun 10 ku na thuhet, sepse e ruaj fjalën e durimit tim dhe un do të ruaj ty nga ora e sprovës që do të vim mbi gjithë botën për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Pra, një tjetër shpërblim që Zoti i premton episkopit të Filadelfis, siç i pari ishte do të nështrojnë armiqt e tij në këmbët e tij, dhe këta ishin juden fanatik, është mbrojtja që Zoti do t'i japi pra episkopit të tij besnik nga provat që do vinë në botë. Gjithmonë në këtë botë ku ekzistojnë e mira dhe e keqja, e Zotit dhe djalli, shërbëtorët e Zotit dhe shërbëtorët e djallit, patjetër që ka sprova, ka vështirësi, ka konflikte. Por pa tjetër që pandimën e Zotit ne nuk mund t'i përballojmë këto sprova. Dhe të gjithë njerëzit në çdo brez kalojnë sprovën e tyre. Aq më tepër edhe besimtari do provohet në provën e besimit, për t'u treguar se ai është besimtar apo jo. Dhe Zoti premton që në sprovën që do të kalojë,
edhe episkopi Filadelfis, ai nuk do të jetë vetëm, por Zoti do të jetë me të. Ashtu si dhe Zoti i tha apostull Petros, dhe djali ka marrë leje që t'ju shoshis si gruri, po unë u luta për ty që mos të të bjerë besa, dhe kur të kthesh, fuqizoj vlezit e tu. Dhe vërtet, sprovën e kaluan dhe apostull, kur Zoti Jezu Krisht vajti në kryq, pra gjithë armiqt usurën kundër dhe nxënësve të tij, por në mënyrë të veçantë edhe djalë, dhe ata kaluan atë sprovën e madhe, ato ditë të varrimit të Krishtit, dhe patën ato ulje ngritje të tyre, por Zoti ishte lutur për apostullit, dhe apostullit përveç Judës nuk e mohuan Krishtin, por qëndruan dhe Krishti u shfaq dhe i shiroi nga sprova. Pra, kështu të dashur më Krishtin, të gjithë neve do sprovohemi, siç na thuhet edhe këtu, por patjetër që Zoti premton që shërbëtorët besnik do të jepet fuqia për të tekaluar sprovat dhe për të dalë pra faqebardh, për të dalë fitimtar. Dhe në vargu 11 na thuhet: "Ja humbi shpejt, mbaje fort atë që ke, që të mos marrë ndo kush kurorën tënde." Pra, Zoti thot, ja unë vi shpejt. Ky është një tjetër ngushëllim që i jep episkopit të Filadelfis, po jep, na jep gjithë neve, sepse kemi thënë dhe tjera, që këto fjalë të Krishtit që drejtohen episkopve, i drejtohen të gjithë episkopve, prifterive, por të gjithë besimtarve, dhe në sprova, ngushëllimi është ardhja shpejt e Zotit. Pra, në qofë se në botë që gëmë që e keqë arritet, bëhet triumfuose, si shtuhet përsëri në shkrimin e shenjtë, dhe e ndyra do ypi në vend të shenjtë dhe shenjta do të shkelet, ne na duket sikur gjërat morën fund, sikur gjërat tashmë hanë nga e keqja dhe nuk e përballojmë dot atë. Por është një çështje kohe, dhe Zoti premtoi se unë do vi shpejt, dhe kur të vi Zoti, çdo gjë do të vendoset në rregullin e tij. To, pra, e drejta do marrë vendin e vet dhe e keqja do shkojë aty ku e meriton. Kështu që ky është ngushëllimi që do ta kemi gjithmonë. Zoti po vjen. Dhe kur themi Zoti po vjen, kjo nuk do të jetë një frikë, një akt, një fobi, por do të jetë një shpresë, një gëzim, ashtu si ata fëmijët gëzojnë se do vi prindi tyre në mbasdite, do takohet me ta. Kështu edhe neve duhet të presim ardhjën e Zotit. Domethënë, Zoti është Zoti ynë, është Perëndia ynë, është Ati ynë, është Shpëtimtari ynë. Prandaj kjo na jep kurajo. Prandaj edhe libri i zbulesës, që është një libër eskatologjik që na tregon për ardhin e shpejtë të Krishtit, është një libër ngushëllues, nuk është një libër frike, anthi dhe fobie. Por me ardhin e Krishtit patjetër që do vendoset drejtësia në botë, por do jepen dhe shpërblime, pra secili do marri atë që meriton. Dhe në librin e zbulesës na thuhet: "Ja unë vi shpejt dhe kam për secilin sipas besimit dhe veprave të tij." Do të thonë, Zoti do vi të bëj gjyqin e drejtë. Dhe për ata që do dalin fitimtar, ai premton kuror, një kuror e cila është një nder i përjetshëm. Por duhet pasur kujdes të dashur më Krishtin, sepse gara nuk duhet vetëm të niset, por duhet të përfundojë. Prandaj dhe Zoti Krishti i thot episkopit të Filadelfis që të mos marrë ndonjësh kurorën tënde. Vazhdo, garo, ec deri në fund, pra mos e lë garën, mos ki vetë pëlqim, edhe pse ka arritur deri këtu, edhe pse armiqtë tu do të përulen përpara teje, edhe pse unë jam me ty. Kjo nuk do të thotë se duhet të ndalojmë atë përpjekje shpirtërore. Ne duhet të vazhdojmë deri në fund, sepse vetëm ai që shkon në finish të garës dhe garon mirë dhe drejta e merr kurorën. Edhe në jetën shpirtërore kështu është. Ai që ka një fund të krishterë, një vdekje të krishterë me Krishtin në gojë, dhe sipas përgatitjes misterore të kishës, ai ka shpresë për shpëtim dhe ai ka shpresë për të marrë kurorën. Prandaj duhet vazhdoj gara deri në fund. Dhe në vargun 12 na thuhet: "Kush fiton do ta bëj shtyllë në tempullin e Perëndisë dhe ai nuk do dal më kur për jashtë, dhe do shkruajmë mbi të emrin e Perëndisë tim, emrin e qytetit Perëndisë tim të Jeruzalemit të ri, që zbret prej qiellit nga Perëndia, dhe emrin tim të ri." Shikoj që Zoti premton që kush fiton do ta bëj shtyllë në tempullin. Çdo të thon shtyllë në tempullin. Pra këtu flitet në mënyrë alegorike, sepse ashtu si është ndërtoi një tempull, dhe tempujt ishin ndërtesa solide, me gur, me mermer, por kishin ato shtyllat e veta, dhe shtyllat nuk lëvizin
nga një tempull, sepse bie tempulli, kështu dhe ata që do fitojnë, pra, do marrin kurorë nga Zoti, ata do jenë të palëvizshëm tek Perëndia. Pra, nuk do kenë më mundësi të bien, të rrëzohen, do jenë si ato shtyllat e palëvizshme. Por, përveç saj, që ata do kenë një nder të përjetshëm në Perëndin. Thoj që dhe do shkruajmë mbi ta emrin e Perëndis tim. Pra, do shkruajmë emrin e Perëndis, pra emri Perëndis që ne e dim emri Atit, Birë dhe Shpirti Shenjt, ose emri i Jesu Krishtit Emanuel, Perëndia me ne, do të shkruhet mbi ballin e tyre. Që do të thot, ashtu për shembull si një zotri i shkruante në ball ose në kuriz emrin e vet për të njohur shërbëtorët e tij ose sklevrit e tij, edhe Zoti Jezu Krisht, besnikët e tij që do fitojnë deri në fund, ata do të shkruajnë emrin e Perëndis, pra për treguar që janë të Perëndis. Dhe mbi di, po ashtu do shkruaj dhe emri i qytetit Jeruzalemit të ri që do zbresi nga qielli, që është ikona e mbretërisë së Perëndis që është në qiell, që do zbresi edhe në tokë. Pra, ata do të kenë emrin e këtij qyteti, do jenë pjesëtar të këtij qyteti të mbretërisë së Perëndis dhe një dhe emrin tim të ri, dhe emri i ri që do shkruhet në ballin e këtyre është emri i Krishter. Pra, duke besuar në Krishtin dhe duke jetuar në Krishtin dhe duke vdekur në Krishtin, ne bëhemi si Krishti. Pra, bëhemi të Krishter, bëhemi bijë të adaptuar të Atit. Kështu që edhe Perëndia At shikon te të Krishterët ikonën e birit të tij, shikon birin e tij, si them në masën e hirit, dhe me atë dashuri që Ati do bin, me atë dashuri do edhe të Krishterët. Kjo pra na bën neve të bashkuar përjetësisht me Perëndin. Kush ka vesh, le të dëgjojë atë që Fryma ju thot kishave. Përsëri letra mbyllen në këtë mënyrë, kush ka vesh, dhe këtu bëhet fjalë për veshët shpirtëror, pra ai person i cili duhet të dëgjojë fjalën e Perëndis dhe duhet ta zbatojë. Fryma thot kishave, pra të gjithë kishave në çdo kohë. Një ndër shembujt atyre që kanë vesh për dëgjuar është dhe Shën Grigori Çudibërsi në Qesarisë, i cili studioi për drejtësi, por ai nga një predikim që dëgjoi nga Origjeni, i cili pavarësisht se dënohet si reti nga kisha, shumë etër të kishës undikuan prej predikime dhe fjalëve ti, a i e vendosi në zëmër këtë predikim dhe studiuj për teologji, pastaj u tregua një besimtar i zëdshëm dhe më vonë u bë me jine Perëndis dhe me zgjedhjen e kishës episkopi i Neoqesaris, do me thënë i Filadelfis, që ndërkaq ishte quajtur dhe Neoqesari. Ne dim se përpjekja e tij ishte jashtëzakonisht e madhe, ai e gjeti episkopatën e Filadelfis në një gjendje të vështirë, vetëm 17 krishterë kishin mbetur, por kur ai u largua nga kjo rreth, la vetëm 17 pagan. Dhe kështu vërtet ai kishte vesh dhe dëgjoi fjalët e Perëndis që dërguan episkopit të Filadelfis, por dhe gjithë kishës, të gjithë episkopëve, për të bërë atë çfarë është e pëlqyer nga Zoti. Edhe pse mund të kenë dije të pakët, fuqi të pakët, por Zoti do të jetë me ta, dhe ashtu si e lavdëroi episkopin e Filadelfis, i dha fuqi, i dha autoritet edhe mbi armiqtë të cilët i bëri të nështrojnë në këmbë të episkopit, po ashtu i dha edhe shpërblimin për ta bërë qytetar të mbretërisë së Perëndis. Dhe kemi arritur në vargun 14 ku na flitet për kishën e Laodices. Dhe ëngjëllit të kishës së Laodices shkruaj, këto thot amen, ose amin, dëshmitar i besnik dhe i vërtet, fillimi i krijesës së Perëndis. Tashmë drejtohet kishës të Laodicis, që është kisha dhe e 7 ëngjëllit të kishës, e kemi thënë gjithmonë që këtu bëhet fjalë për episkopin, dhe ai që thot amin. Fjala amin do thotë ai që është i vërteti, ai që është i padiskutueshmi. Dhe dëshmitari besnik dhe i vërtet. Zoti Jezu Krisht është dëshmitari besnik i Perëndis At dhe i vërteti. Pra, tek ai nuk ka asnjë gënjeshtër, dhe fillimi i krijesës së Perëndis. Fjala fillimi i krijesës së Perëndis
nuk është ashtu si që marrin heretikët, si që ishin arianistët, sot janë qiliastët, ose të gjitha ta që mojnë hynin e Krishtit, duke thënë, ja, a i është fillimi krijesës perëndis, pra a i nuk është perëndi si ati, por është i pari i krijesës e perëndis, i pari i krijuar, kjo nuk është e vërtet, thot fillimi krijesës perëndis, pra unë jam a i që krijova krijesën, pra ne dim që Perëndia atë krijoi të gjithë të dukurat pa dukur me anë të birit, fjalës së tij bodha ato bën dhe i përmbush dhe i përsosi me anë të shpirtit shenjtë. Domethënë, këtu fjala nuk është Jezu Krishti është krijesë e parë, por është fillimi i krijesës Perëndis, ai që krijoi të gjithë të dukurat dhe të padukurat. Dhe vazhdojmë në vargun 15 dhe na thuhet unë i njoh veprat e tua, që ti nuk je as i ftohtë as i ngrohtë. Do doja të ishe i ftohtë ose i ngrohtë. Shikoni që Zoti Jezu Krishti drejtohet drejt për drejt episkopit të Laodices, i cili kishte rënë në gjendje apatike. Ai kishte rënë në rrezik të madh, pra ishte katandisur dembel. Pra i ngjante atij ujit që ishte si them as i ftohtë as i ngrohtë, por gje e vakët dhe në vargun 16 na thuhet por mbasi je kështu i vakët dhe as i ftohtë dhe as i ngrohtë do të vjedh nga goja ime. Që do të thotë që ashtu siç është një ujë që i vakët që provokon vjedhjen, kështu ishte edhe gjendja shpirtërore e episkopit të Laodicis. Ai kishte rënë në vaksi, ai kishte rënë në përtaci, ai kishte haruar për çfarë ishte bërë episkop dhe çfarë detyre kishte për kishën dhe për të krishterët. Dhe kishte rënë në një rutinë. Dhe kjo ishte e keqja e madhe, sepse ishte një gjendje që as dhe Perëndia nuk mund ta ndihmonte. Të dashur më Krishtin, ata të krishterë, të cilët bien në këtë gjendje vaktësie, pra as majtas, as djatas, por bëjnë një jetë rutinë, pra, masi them, mund bëjnë një jetë misterore, mund bëjnë një lutje, por ata janë të vakët, do me thënë, ata nuk janë të zelshëm, dhe nuk përparojnë, pra, këta një gjendje shumë të keqe për veten e tyre, sepse i krijojnë idenë vetes tyre që ata janë rregull, ata nuk kanë nevojë për korrigjim, ata i plotësojnë detyrat kishtare ose detyrat shpirtërore dhe janë si them, janë okay me veten e tyre, janë në rregull me Zotin. Por kjo është si them situata më e vështirë që ata mund ndodhen, sepse ata janë të vakët, ata janë pa frymë dhe provokojnë vjedhjen. Do me thënë, dhe Zoti flet në mënyrë figurative për thënë që nuk të duroj dot, nuk të pranoj dot në këtë gjendje. Pra, më mirë të jesh i ftohtë. Pra, në njërë njeriu kur është mëkatar e kupton se është mëkatar dhe mund të korrigjohet, por kur i krijon vetes iden se është në rregull, atë nuk e çfarë ti bësh. Ashtu si një njerëz që thotë unë nuk jam i smur, unë jam në rregull, dhe kur ai nuk shkon te mjeku ose kur nuk e pranon këshillin e mjekut. Kështu janë dhe ata të krishterë, siç ishte dhe episkopi i Laodices, i cili kishte rënë në këtë gjendje apatike, në këtë gjendje përtacie dhe ai nuk bënte asgjë për të ndryshuar gjendjen e tij, por i kishte krijuar atë idenë vetes tij se ishte në rregull dhe vazhdonte punën e tij, por një punë që nuk i pëlqente Perëndis, sepse ishte një punë rutinë. Thjesht një lloj profesioni dhe jo shërbimi. Ky është rreziku që bie shpeshherë dhe klerikët ose ata që shërbejnë brenda kishës e kthejnë atë detyrën shërbimin kishtar e kthejnë në profesion. Si që shkon dikush në një punë, në një ndërmarje, bën atë punë e ti pavarësisht se nuk i pëlqen, është në rregull me orarin, është në rregull me normën, merr ato paratë e shkon shtëpi. Kjo nuk është detyra e një kleriku ose atyre që shërbejnë në kishë, sepse është detyra në kishë, detyrë shërbimi, detyrë sakrifice, që njeriu nuk do të shkojë as interesin, as orën, as lodhjen, po duhet t'jepet i gjithë, aq më tepër kur dikush është episkop ose kur dikush është prift i një enorie. Sa detyrim ka ai? Po shikoni për shembull prifti ose edhe episkopi kanë disa veshje të cilat i veshin për treguar se ata kanë përgjegjësi mbi popullin e Perëndis. Pra ata quhen bari që duhet kujdesen për delet e Perëndis, ose në qafën e priftit vendoset një rrobë që quhet Petrail, 100 gur dhe aty ka disa thek poshtë. Këto thekët çfarë janë? Në mënyrë simbolike përfaqësojnë shpirtrat e besimtarve. Pra çdo shpirt i enorisë një prifti,
është në qafën e priftit. Prifti do t'japi llogari për çdo besimtar. Kështu që nuk mund të jetë i qetë një prift kur besimtarët e tij nuk e njohin të vërtetën ose nuk bëjnë jetë kishtare. Patjetër që nuk mund t'ju imponohet, nuk mund t'i detyroj, por duhet patjetër t'i shkoj pranë, t'i këshilloj, të lutet për ta. Pra, si thon, kur je diakon, fle me një sy. Kur bësh prift, i hap të dy syt dhe nuk fle asnjëherë, sepse ke këtë përgjegjësi të madhe. Mendo ti jesh një episkop. Sa përgjësike. Prandaj, dhe këto fjalë janë të drejtë për drejta nga Zoti Krisht, episkopi Laodices, për të gjitha ata që fatkesisht bien në apatin ose në rutinën e profesionit, mund të themi në thojza, profesionit priftëror. Në vargun 17 na thuhet, sepse ti thua jam i pasur, dhe jam pasurur dhe s'kam nevojë për asgjë. Dhe nuk e di se ti je një qyqar dhe miran, dhe i varfër, dhe i verbër, dhe i çveshur. Pra shikoni paradoksi i madh. Pra ky episkopi i Filadelfis e qunte veten të pasur, sepse thot un jam episkop, un kam hirën e Perëndis, un jam i zgjedhur nga Perëndia, pra ai mburresh me ato që kishte dhënë Perëndia, por vetë çka kishte bër? Asgjë. A i thjeshtë, si them, vegjetonte. Pra, por, në sytë e Zotit, a ishte një mjaran. Sepse, nuk mund buremi neve për atë që nga ka dhëmë Perëndia. Atë që nga ka dhëmë Perëndia është e Perëndis. Në qofë se do mburemi me punët tona në Perëndin. Pra, hiri është i Perëndis, aq më tepër hiri prifteror. Por çështja është prifti ose kur e prifti duhet të bashkëpunoj me këtë hir, pra të bëj veprat e besimit. Ndryshe çfarë çdo thotë se je një episkop ose një prift që mund mburesh me këtë. Nuk ka asnjë vlerë sepse ajo është e Zotit. Po jo ti çfarë është? Prandaj i thotë ti e nuk e di që je një qyqar, je mjeran, pra një njeri i varfër, i verbër dhe i çveshur. I verbër sepse nuk shikon realitetin në çfarë gjendje ke rënë dhe i çveshur, të i çveshur sepse ti ikën dhe hiri. Nëse nuk bashkëpunon me hirin, atëherë hiri nuk vepron. Nuk vepron. Kjo nuk do të thotë dashur më Krishtin, të mund bijem në një mendim tjetër gabuar se një prift nuk i ka vlerë misteri ose një kryer prift. Patjetër misteret e kish janë të vlefshme, nga kushdo episkop ose prift kanonik që bëhet, por përmbushja e misterit varet edhe nga gjendja shpirtërore e episkopit dhe e priftit. Pra, misterit janë të vlefshme, por këtu bëhet fjalë për personin e tij, për veten e tij që pavarësisht ai kryente shërbesa fetare, prap ai në sy të Zotit ishte i verbër dhe i çveshur. Pra ishte, si them, i çveshur nga ajo çfarë meriton të ishte, pra nga deri dhe hiri që kishte dhënë Perëndia, por që ai nuk e kishte vendosur atë në aktivitet për shkak të apatisë dhe përtacisë. Dhe në vargun 18 na thuhet, të këshilloj, të blesh nga unë artë të kulluar në zjarr që të pasurohesh dhe petka të bardha që të vishesh dhe të mos duket turpi lakurizisate dhe vajosit e tu me kolier që të shohesh. Pra, Zoti Krisht i thot, të këshilloj, Zoti nuk të imponohet, nuk të detyrohet, Zoti të flet, të blesh nga unë artë të kulluar. Këtu bëhet fjalë jo për një marrëdhënie tregtare, blesh ar, por të blesh hirin, të marrësh hirin, të kulluar në zjarr, pra do me thënë në provën e vuajtjeve e të mundimeve që të pasurohesh. Pra njeriu pasurohet në Zotin nëpërmjet përpjekjeve, mundimeve, sakrificave edhe sublime. Petka të bardha që të vishesh, pra përsëri këtu na flitet për robën e hirit, pra ashtu siç e marrëm në ditën e pagëzimit që vishemi me atë robën e bardhë që është simboli i robës e hirit. Kështu pra, hiri na vesh, na mbulon nga dobësitë tona, nga lakurisia jonë, dhe këtu nuk e ka fjalën për trupin ton, por për ato varfërin ton, dobësin ton, dhe vajosit e tu me kolirë që të shosh. Koliri edhe sot e kësa dite është një medikament që është përdorën lashësi për të hapur sytë. Kështu që do marim nga Perëndia atë kolirin ose si them hirën e Perëndis që të në hapen sytë, që të shojmë, të shikojmë ku jemi, në çfarë rrugë po shkojmë, në çfarë gjendje jemi, që mos gënjejmë veten dhe të krijojmë një gjë virtuale ose një mendim virtual për veten tonë, por shikojmë ashtu si na shikon Perëndia. Dhe në vargu 19 na thuhet, unë të gjithë ata që i duaj qortoj dhe i ndëshkoj, prandaj i zeshëm dhe pendohu. Shikoni tani se Zoti Jezu Krisht flet me butësinë e Atit.
Pra, ai edhe kur qorton, nuk e bën këtë nga zëmërimi, sepse Zoti nuk ka pasion zëmërimi, siç mund kemi dhe neve. Zoti është dashuri, po është dhe drejtësi, dhe ai na qorton që të korrigjohemi sa kemi kohë dhe mundësi. Prandaj, ata që dua i qortoj dhe i ndëshkoj. Pra, këtu tregon dashurinë e Perëndisë. Kush prind mund thotë që unë e dua fëmin tim, por nuk e qortoj asnjëherë. Atëra ai prind nuk e do vërtet fëmin e tij. Dashuria e tij nuk është një dashuri e vërtet, është një dobësi, është një abuzim. Si thuhet në fjalë të urta, ai që ja kursen thuprën fëmisë vetë, e urren fëmin e tij. Prandaj, edhe Zoti na qorton nga dashuria, na rreh me thuprën nga dashuria, pra na lejon nga si prova e tundime dhe mundime që të vimë në vete. Prandaj i zeshëm dhe pendohu. Shikoni që Zoti Krisht i thotë i zeshëm, dil nga gjendja e apatisë, të them rizgjohu, pra fillo të vrapimin shpirtëror dhe pendohu. Pendimi të dashur më Krishti nuk është një moment. Për shembull, u pendove një herë, u rrëfeve një herë, mbaroi. Pendimi është një gjendje e vazhdueshme deri në fund të jetës. Pra duhet pendim deri në fund, sepse ne deri në fund rrezikojmë të bijemi. Kështu që ashtu si dikush për shembull është i smur nga diçka dhe pavarësisht se shëruar nga kjo smundje, pra ka pasur një të ftohur, por ai gjithmonë duhet të jetë i kujdesshëm nga ambientet atmosferik, nga korrentet, nga diçka tjetër që ta ruaj shëndetin e tij, sepse është delikat dhe mund të rikthehet e ftohura. Kështu edhe mëkati rikthehet, sidomos ai mëkati që neve e kemi bërë dhe i penduar, sepse si thuhet në Urtësinë e Etërve, shënja plaga ose plaga mbyllet, shënja duket. Do me thënë, aty kemi një pikë të dobët të një mëkati, flasim për një mëkat të vdekshëm, aty djalli do na luftojë. Por pendimi është, si them, një kujdes, një ilaç i vazhdueshëm që i vëmë kësaj pike të dobët që ajo të sëmuret. Pra është një përkujdes e vazhdueshme. Kështu është pendimi, dashur më Krishtin. Pendim i vazhdueshëm. Kjo na mbron nga rënja dhe nga apatia dhe nga përtacia. Ja u qëndroj të dera dhe trokas, nëse dikush dëgjon zërin tim dhe abderën, ja, do t'hy tek ai dhe do t'ha dark me të dhe ai me mua. Tashmë Zoti Krisht thot, unë qëndroj të dera dhe trokas. Pra, shikoni se çfarë fjalë e bukur. Dhe këtu po flet jo për derën e shtëpisë, po flet për derën e zemrës. Zoti na ka krijuar, por na ka krijuar të lirë. Domethën, ai na jep liri që ne të zgjedhim ose të shkojmë pas Zotit ose dhe ta refuzojmë. Prandaj edhe Krishti këtu tregohet se respekton lirin ton. Ai thot qëndron tek dera, troket te dera e zemrës. Çështja është se porta e zemrës son e ka dorezën nga brenda, nuk e ka nga jashtë që ta hapi Zoti. Ti e ke nga brenda, duhet ta hapësh ti kur Zoti të troket me zërin e tij. Dhe si troket Zoti? Zoti troket me fjalët e Ungjillit. Për shembull, shkon në kish dhe dëgjon fjalët e Ungjillit. Prandaj është domosdoshmë për të vajtur në liturgjinë nore në kohën kur lexohet shkrimi i shenjtë, si apostolët e Ungjillit dhe predikimi. Prandaj mund themi se një liturgji pa predikim nuk është e përmbushur. Pra, duke dëgjuar fjalët e Ungjillit, duke dëgjuar predikimin, ne dëgjojmë trokitjen e Zotit. Ose një bamirësi, për shembull ti lutesh Zotit dhe Zoti të përgjigjet dhe tregon që un jam këtu dhe dua ty në jetën tënde. Por edhe nga hidhërimet Zoti na troket. Zakonisht kur ne jemi të pandjeshëm në trokitjen e Zotit, atëherë Zoti përdor një trokitje që na ta ndjejmë më tepër. Pra, na lejon që ne të vuajmë nga një smundje ose nga një padrejtësi ose nga një situatë vështirë, sepse ashtu si ai njeriu për shembull i cili haron të ngrej kokën në qiell për të parë lavdinë e Zotit, atëherë Zoti në dashurinë e tij gjithmonë e bën që të shtrihet në krevat dhe ta ngrej kokën lart të shikojë nga Zoti dhe të thrasë Zotin, dhe këto janë trokitjet e Zotit. Prandaj Zoti thot, un po trokas. Por çfarë thot kur ti hap zemrën? Do ty tek ai dhe do të dark me të dhe ai me mua. Dhe këtu bëhet fjalë për atë dashurinë të madhe që ka Zoti Krisht për ne, dhe aq më tepër për vlerësimin që na bën. Kush ulet në një trujest përbashkë te ati me birin, vllai me vllain, miku me mikun? Dhe këtu bëhet fjalë për trujezën në mbretërinë e Perëndisë që fillon këtu në kish, në altaret e kishave, ku buka dhe vera shëndrohen në trupin dhe në gjakun e Krishtit dhe na jepen neve përndisë mëkate dhe jetën e përishme. Pra, në kishën e mi në mbretërinë e Perëndisë, si na thuhet te shkrimi i shenjtë, luma ai që do të haj bukë në mbretërinë e Perëndisë.
Dhe vazhdon në vargun 21 na thuhet, ai që fiton do t'i jap të ulet me mua në fronin tim, sikurse dhe un fitova dhe ula me atin tim në fronin tim. Pra, shikoni se këtu është kulmi i nderit që Zoti jep një besimtari që fiton, pra lufton dhe fiton. Ai do t'i japi nderin që vet Krishti si njeri e mori kur ai luftoi, fitoi kundër tre armiqve që ka njeriu dhe bota, kundër djalit, kundër mëkatit dhe vdekjes. Dhe si perëndi njeri, ai ul në fronin e Atit. Edhe neve, në qoftë se me Krishtin do të fitojmë, do të ulemi në fronin e Krishtit bashkë me Krishtin, pra do bëhemi bi të adaptuar të Atit, do bëhemi vëllezër të Krishtit. Dhe nuk kanë derë më të madhë se të ulesh në fronin e mbretit. Dhe këtë Krishtin e ka premtuar për ata që fitojnë. Dhe kush ka vesh le dëgjoj ato që fryma o thot kishave. Përsëri, mbyllet me të njëjtën fjalë, kush ka vesh, pra ai që ka vesh shpirtëror, ai patjetër duhet të dëgjoj ato që fryma o thot kishave, pra jo vetëm disa episkopëve, ose disa klerikëve, ose disa teologëve, katekizëve, por gjithë besimtarve, gjithë kishës që bëhet nga klerik dhe laik, ka vesh për dëgjuar dhe për t'i zbatuar ato fjalë që na u shkojtën në këto 7 letra të 7 kishave drejtuar 7 episkopëve. Nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim edhe bisedën për sot, për të vazhduar në bisedat tjera. Deri atëherë, miru dëgjofshim.